Aktor jam më suksesshëm, e cila u bë e njohur fillimisht me personazhin Saranda në serialin vendor që theu çdo rekord. Shikuesh më rije ka peneja jonë. Teuta Krasniqi. Por pas një aktore, kemi pasur rastin ta shohim edhe si një moderatore duke drejtuar disa emisione. Subscribe kanalin tim që të sillet të reja të fundit nga showbizi vendor. Jo rol her, fansat e Teutës janë shprejur si sa me fat, janë që ekziston një person i tillë që u jep dashuri të pakusht. Mbi të gjitha, Teuta Krasniqi pasqyron virtytet më të larta që njeriu mund t'i ketë. Modestin, është shumë sensitive dhe e dashur kur është fjala për familjarët e saj, dhe vetëm njëzojnë si që është Teuta Krasniqi, di në mënyrë perfekte si të kujdeset për njerëzit e saj të shenjt. Ajo, edhe në përgatitjen e ushqimit për njerëzit të shtëpisë, tregohet shumë e kujdesshme. Këtu e shohim ushqimin vegan që ka përgatitur.